Po ndiqni podcastin Miqesisht Elida. Ato të vetë-zhvillimit, ato të gjetjes së formës, çfarë ty të bën më mirë dhe si të ecësh përpara. Dhe kjo e dini si bëhet. Urdhroni. Duke marrë pjesë te Kapela. Faleminderit. Dhe sinergjia e biznesit me EMI-CC pa networking. Ti ka ardhur posaçërisht nga Londra. Të cilën ti ja more dorën që herën e parë, në të cilën fute këmbën në kapele. Që u bëra hura e gjitha. Pjesë e kapelës. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Një gjë, është vetëm çfarë është gjëra që do të bëhen në muaj të ardhshëm. Por veten tuaj për çikën. Në logjikën që po se bëni po vetëm nuk e bën askush për ju. Por nuk do t'ja di njëri atë. Dhe unë doja të ndaja me ju, dhe të ndaja nuk do të shkoj. Dhe të ndaja në fakt një nga gjërat që unë për veten time mendoj që ka qenë kur kam lexuar Meeting of Right, dhe kam lexuar ditën që do të vinte sekretari i shtetit dhe po bënte isha në 50-ta dhe thotë që në këto sa kisha mbaruar doktoraturën. Me zëdhe në të këndojë që pëse që i bëjë doktoratura gjënë dhe mbaruar dhe wow, qëfar gjithë se muar e pasër e qëfar e mua në sezo që në bëjë të dike të ndojë dhe si shtash, në ka një që më mësoj është që me ka mundësi që të në sërtinë të të ndaj si shortcut dhe të të funksionë dhe kështë dhe një këtë të shortcut. Të shikojnë pak që
Nëse ke arritur deri në fund të videos, kjo do të thotë që ti je një ndjekës i ynë i rregullt dhe ke interes në gjërat që ne bëjmë. Nëse është ky rasti, ju lutem më kontaktoni. Ne mund të futemi shumë mirë në një nga programet e mia dhe të marrim të shikojmë çfarë është gjëja që të bën më shumë mirë ty në momentin që ti je në kryqëzimin e karrierës ku ti je, në ecjen që ti ke bërë. Dhe jam e bindur që ti mund t'i bashkohesh një armate të madhe njerëzish të suksesshëm me të cilët ne punojmë. Prej të cilëve ne në mënyrë të vazhdueshme secili nga ne mëson, por jo vetëm kaq. Krijojmë një network, krijojmë një rrjetëzim që është i jashtëzakonshëm. Kur kanë të njëjtën ide që ndahet, që është të qenit me mendje të hapur, të qenit i gatshëm të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të qenit vazhdimisht në tregun e punës për të dhënë më të mirën tonë. Nëse është kjo që të ka sjell tek podcasti im, të lutem më shkruaj. Të lutem, është shumë e kollaj të më gjesh, ndofta në Facebook me Elida Motro, ndofta në Instagram që është EMI Coaching and Consulting e gjeni kollaj fare, ose dhe në YouTube. Mundësitë e lidhjes janë të jashtëzakonshme. Mundësitë nga të cilat ju do përfitoni nga kjo lidhje nuk ka të bëjnë me mua, por kanë të bëjnë me gjithë rrjetin e njerëzve me të cilët unë bashkëpunoj. Uroj t'ju shoh nga brenda programeve të EMI-CC. Ju uroj gjithë bekimet e Perëndis. Miqesisht, Elida.